Përshëndetje e shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të rëstet në televizionin e Kosovës. Hulumtusja kryesore në ekipin e ndjekjes penale nda ish presidentit sërb Slobodan Milošević, Nevenka Trump, akuzon bashkësin ndërkomtare që nuk e ndëshkoj Sërbin për krimet e kryra në Kosovë e rajon. Ajo në një intervist për Rtk-n thot se Sërbia e humbi luftën, por kur nuk u trajtua e tillë. Do të ndjekim një pjesë e intervistës me juristën dhe ligjëruese në Universitetin e Amsterdamit, Nevenka Trump. This is now held by Rtk soldiers. Serbia e humbi luftën, por kur nuk u trajtua e tillë, edhe pse bëri shumë manipulime për fakte kundër Kosovës. Kështu tha Nevenka Trump, hulumtuese kryesore në ekipin e ndjekjes penale të Slobodan Miloševićit, në një intervistë për Rtk-n. Nisur nga kjo, edhe refuzimi për lirimin e përkohshëm të kadriveselit nuk është ndonjë befasi, pasi pasqyron paragjykimin e ish udhëheqësve të UÇK-s, të iniciuar nga Serbia. Kjo gjykat ka potencial për të rishkruar historinë e luftës në të cilën populli i Kosovës mundi regjimin e apartheidit të Serbisë, duke hedhur njolla mbi këtë histori dhe mbi të ardhmen e shtetit të Kosovës. E për këtë pak mund të bëj Kosova, sepse nisma ligjore është në duart e speciales. Trump akuzon strukturën serbe si përgjegjëse për krimet e bëra në Kosovë, Kroaci e Bosnje. Si që dim, gjykatat e krimeve ndërkombëtare hulumtojnë dhe ndjekin penalisht individet, por kur flasin për krimet serbe, ka implikime që Serbia si shtet të ketë kryer ato krime, dhe gjykata e Jugosllavisë nuk është vendi i duhur të vendosë se është apo jo Serbia fajtore për ato krime. Të dhënat rreth viktimave të Kosovës, të cilat vuajtën shumë nga krimet serbe, vendosi që t'i botonte në një libër të titulluar Gjykimi i papërfunduar i Slobodan Miloševićit. Ky mosgjykim, sipas Trump, edhe sot po pamundson rregullimin e raporteve mes këtyre dy shteteve. Ish përfaqësuesi politik i UÇK-s për Evropë, Bardhyl Mamuti, ka reaguar kundër vendimit të gjykatësit paraprak në dhomën e specializuara për moslirimin e liderit të PDK-s Kadri Veseli. Vendimi i tillë është i bazuar në supozime të ndikuara nga qarqe politike të Beogradit dhe nuk ka asgjë të përbashkët me drejtësinë. Përkundrazi, ky vendim dëshmon për karakterin politik të ashtu quajturave, dhoma të specializuara dhe prokurori e specializuar, ka shkruar Mamuti. Dy partit politike që pas zgjedhjeve të kaluara ishin në koalicion qeverisës nuk po e përjashtojnë mundësinë që pas zgjedhjeve të 14 shkurtit Serbisë t'i kthejnë reciprocitetin nëse Beogradi nuk ndron qasjen ndaj Kosovës. Kështu deklarojnë përfaqësuesi televizijës Vetëvendosje dhe ata të LDK-s, derisa disa parti kërkojnë praninë e SBA-s në këtë proces. Ndërsa, njohës të rrethanave politike thonë se kjo temë nuk pritet të hapet shpejt pas zgjedhjeve në Kosovë. E cim tukje me lajme të tjera, një shteta si Kosovës është konfirmuar me variantin e ri të koronavirusit në Sloveni, ka deklaruar Kryeministri Sloven Janez Janša në një konferencë të jashtëzakonshme për media. Shtetasi i Kosovës me banim në Sloveni ishte kthyer nga Belgjika. Autoritetet slovene i informuan belgët se kishte përdorur një test negativ për të hyrë në vend, megjithse ai bëri një provë tjetër pozitive. Kosovari i infektuar është vendosur në izolim dhe po kontrollohen kontaktet e tij të mundshme. Sipas kryeministrit sloven, për shkak të mundësisë që lloji koronavirusit të ri të jetë i pranishëm në numër të madh në Sloveni, qeveria slovene do të rishikojë vendimet mbi lehtësimin e masave antiepidemike javën e ardhshme. Ndërkohë që në vendin ton 58.088 qytetar janë infektuar me COVID-19 prej marsit të 2020-s, kur edhe u shfaqën dy rastet e para pozitive me këtë virus në Kosovë. Që atëhere, deri më sot, shkak i infektimit me virusin korona, kanë vdekur 1.456 të tjerë, ndërsa nga ky virus u shëruan 50.953, kështu bëhet e ditur në raportin ditor të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës. Aktualisht në vend janë 5.679 raste aktive me COVID-19. Të ndëruar të leshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falendrojmë për vëmendjen tuaj, do të shihemi sërish me informacionet më të reja këtu në RTK. Mirupafshim.